Përgati dhjetori ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj u mor në pyetje në SPAK si person nën hetim për çështjen e sterilizimit. Gazetari Edison Vatnikaj e ka ndjekur këtë çështje në vazhdimsi dhe e kam në lidhje direkte. Edison, të përshëndes, një dëshmi e gjatë e ish ministrit. Nuk e di nëse ka arritur të mësosh për çfarë është pyetur dhe çfarë ka thënë Ilir Beqaj para prokurorëve. Po, Anila, të përshëndeset unë, për te që ka qenë një deklarate gjatë, por mund themi që Zoti Beqaj ka thyrë edhe rekordin të majës në pyetje, për shkak se ka qëndruar mbi 9 orë në prokurorinë e Posaç, me një shifër e tillë në fakt që ka qenë edhe një vit më parë, por është liruar, mund themi, nga SPAK-u për rreth 7 orë 30 minuta, por një ditë më parë ka qenë një dëshmi e gjatë, për shkak se jo vetëm që ai ka treguar edhe një herë të dhëna dhe detaje sa i përket dosjes së sterilizimit, por ka pasur një tjetër veprim, ndoshta të papritur të Zotit Beqaj, ku ka dorëzuar edhe disa shtesa kallëzimi apo shtesa dokumentash në rastin që ka të bëj pikërisht me kohën kur ai nuk ka qenë ministri i shëndetësisë. Kjo sipas Zotit Beqaj, në kohën kur KLSH-ja ka bërë auditin për çështjen e sterilizimit, nuk ka qenë fare në rolin e ministrit të shëndetësisë, por ka qenë një kolegja e tij për të cilën tashmë janë gjetur dhe shkelje sipas KLSH-s dhe sipas edhe Ilir Beqaj, dhe për këtë arsye në fakt janë dorëzuar disa shkresa ku tashmë si duket brenda palëve të Partisë Socialiste, duke sikur ka nisur një luftë mes njëri tjetrit, pikërisht duke referuar rastit të Beqaj Manastir Liu. Por kjo do vlihet në fakt theksohet përsa i përket edhe marrjes në dispozicion të këtyre dokumentave, apo marrjes së të gjitha letrave të sjellura nga Zoti Beqaj dhe dëshmisë së tij për çështjen e sterilizimit. Në fakt, për këtë çështje janë 9 persona nën hetim, 2 me masë në arrest në Burg, 2 në arrest shtëpie dhe pjesa tjetër janë me masa lehtësuese të detyrimit të paraqitjes. Zoti Beqaj duhet paraqitet çdo të premte, pra të premte në çdo javë, në orën 15:30 para gjendit buro kombëtare të hetimit. Sigurisht tashmë çështja e sterilizimit duke që do të marrë një rrjedh tjetër, kjo edhe për shkak se edhe pak javë më parë, sipas informacioneve, është dorëzuar një kallëzim kundër Ogeta Manaseliut. Nuk dihet nëse ka të bëjë pikërisht me rolin e Zotit Beqaj një ditë më parë që ka dorëzuar disa dokumente dhe materiale, por do të jenë prokurorët e SPAK-ut, të cilët do ta vlerësojnë nëse kallëzimi ka bazë ligjore dhe nëse ndodh një gjë e tillë, sigurisht do regjistrohet procedimi penal dhe do fillojnë veprimet e para hetimore për këtë çështje. Përfshirë këtu ndoshta mund të kemi një fraksion tjetër të dosjes së sterilizimit, përtej dosjes së parë apo akteve të para ku janë 9 persona të dyshuar. Sigurisht që nëse gjenden edhe paktën edhe personat e tjerë, zyrtarë dhe zyrtarë të përfshirë këtë dosje, do të jenë edhe do të veprohet në fakt edhe me lëshimin e urdhër ndalimit. Në dalje dje ish-ministri Edison dha një deklaratë ku kishte edhe disa mesazhe të fshehura. Çfarë nuk kuptonte ai? Majtë sa ke kuptuar. Po, në fakt, si pas deklaratës e ti, paktën po ta citoj saktësisht, sot bashkë me avokatin tim sugjeruam dhe kështu gjykoj në këndvështrimin tim të bëhet një zgjerim në hetime. Në dosje ka disa referenca të KLSH, janë audituar dhe veprimet e mia, por gjatë kohës që është kryer auditimi, nuk kam qenë ministër dhe nuk jam pyetur asnjëherë nga audituesit. Çka vlen të theksohet në fakt që këtë situatë, paktën për këto detaje për cilën Zoti Beqaj akuzohet, të duket që nuk ka qenë rolin e ministrit sipas Zotit Beqaj, por ka qenë një tjetër koleg i Zotit Beqaj, për të cilën paktën sipas deklarimit të tij ka një gjuhë të koduar që e nxit SPAK-un të filloj edhe të zgjeroj hetime për sa i përket dosjes së sterilizimit, për shkak se nuk është ai vetëm zyrtari apo mund të themi personi më i lartë në dosjen e sterilizimit, por ka edhe një aferë e cila ka vijuar edhe pas largimit të Zotit Beqaj. Për këtë arsye, së bashku me avokatin e tij, ai ka dorëzuar edhe disa dokumenta apo disa mund të themi disa prova të reja, për shkak se kjo çështje e dosjes së sterilizimit nuk është mbyllur vetëm me Zotin Beqaj, por ka vijuar më pas edhe me transferimin e detyrës nga Zoti Beqaj tek ministri tjetër i shëndetësisë.